U kënaqë sot me Ermarin. Jepi le të dy shekë. Vazhdon uljet në Dorelan miq, urgjent nxitoni. Në qoftë se doni që jeta juaj të ndryshojë cilësisht, duhet të ndryshoni dy shekun. I jepni rëndësi gjumit, do ju ikin dhimbjet e qafës, të kurizit, të mesit. Dorelani ju shpëton njëre mirë. Pse ju shpëton? Sepse e para është një brend ndërkombëtar, por italian. Kur them ndërkombëtar është në mbi 50, ka mbi 2000 dyqane në gjithë botën, 55 vjeç përvojë tashmë që flasim. Do shpëtoni me gjumin. Vetëm atje, çmimet janë dhe në minus 50%. Tali di preci, kaputje çmimesh, e gjeni ose në qendrën tregtare Presi Shom, në autostradë, te kilometri 12, ose përballë Deli Orgjit, fiks te rruga Kavajës, përballë Deli Orgjit, ose minus 1 te Tegu. Dorelan, dormire bene, vivere meglio, të flesh mirë, ti jetosh mirë. Bravo Dorelan. Rikthehemi Ermal Asime le dio. Te fabula e parë tani, ik tek e para. Kur i themi shpall luftë, nuk është se ka dalë dhe ka thënë unë i shpall luftë, thjesht Jo. i ka shpall luftë Evropit kuptimin. Është reagim. Është reagim. Reagim se nuk Dhe se që Rama ka dëshirë që të shpalli gjithë besoj e luftë dikujt. Kam mjaftuar. Pyetja është që unë kam moti Ermal, para se të themi, para se më thuash dy fjalë, si e mendon ti këtë punë është e para, nuk pjerdh fare që këta të BE-s po i thon mos e prek drejtësinë. I jep çdo imunitet që të kërkojnë. Sepse këto janë rregullat për të hyrë në BE. Doli kjo Marta Kos, e famshmja, kjo e zjerimit. E zjerimit është kjo Marta Kos? E zjerimit Ballkanit duket, apo jo? Apo të gjithës. Marta Kos zjerimit doli tani, dje ose pardje, lajmi fundit fare dhe tha, e hoqi me atë, nuk ka më datë, tha, për vendet e Ballkanit. S'ka garanci. Ska data dhe ajo lidhi me këtë të rusëve, për mua është spekulima i që bëjnë këta, po të shënë si ka. Duhet ta meritosh të ishtë të brënda, tha. Paradoksi madh është ky që. Pri një sekundë Ermal të mbaroj vetëm për ata i se din. Ndërkohë, Spaku dihet që në një familje i tregoi vijat e kuqe, me atë që bëri, apo jo, që do bëhet nesër, që nuk do japi imunitetin e Ballukut, për mua mirë bën që se jep, ky do tregoj vijat e kuqe gjithandej duhet shpalli luftë, do të heqë maskën. E ka heqë maskën realisht. Pyetja ime është kush e mbështet Ermal? Ma thua dot? Sepse nuk mundet një njeri i tillë të shpalli luftë disa fuqive të tilla, më kupton të vazhdojë qetë. Është e pamundur. Pra, kush e mbështet nga mbrapa? Kush janë se thuash pikat e tij të forta, që ky vazhdon dhe bën të fortin dhe bën trimin, arrogantin, me struktura të cilat në një farë mënyre mund ta kushtëzonin teorikisht apo jo? Kushdo që jep 83 mandate. Pra, është populli që e mbështet. Populli. Tash populli, këtu është fjala jote. Një sekondë, se populli është një mënyrë të thënit, ë? Për t'i bërë në shkurt, mo. Teknikisht po. Teknikisht po populli. Pastaj duhet parë mënyra se si merren këto votat e popullit. Çfarë si ka, u certifikuan? Jo, ka rëndësi sepse është tjetër gjë kur ti ke zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kur ti nuk ke gjithë shtetin që punon për Jemi dakord me ato. Kur ti nuk ke krimin organizuar që punon për fushatën tënde. Dhe atëherë është tjetër gjë, po ta lesh popullin pastaj të lirë që të votojë, siç duhet, aty është tjetër muhabet. Aty e shef tamam. Por në Shqipëri, sot s'ke nevojë ta themi as ne, ta ka thënë dhe OSBE Odiri, konkluzionet që kishin për zgjedhjet e fundit. Kështu që është pak kollaj t'ja vesh fajin thjesht popullit. Unë mendoj që ti mund të analizosh çështjen e popullit vetëm atëherë kur ke pas zgjedhje korrekte, kur ke pas zgjedhje të lira dhe ndeshme. Atëherë pastaj do shikosh a e meriton populli që ta kritikosh apo jo. E para herë ki parasysh një pjesë, paktën gjysma popullit nuk ka votuar për këtë qeveri. Një pjesë e mira në opozit, një pjesë tjetër s'kan votuar fare. Kjo është argument që përdor ti, nuk vlen në tilla raste. Momenti që ai është në pushtet dhe zgjedhjet nuk janë anulluar. Ky argument vlen për debat të brendshëm për zgjedhjet e tjera. Kush do të anullojë zgjedhjet? Po pra, po të ikim nga kjo. Unë them në momentin që jemi, sipas teje, ky mbështetjen e ka vetëm këtu thua ti. Pra, ato 83 mandatet e shpëtojnë. Kaq ka mbështetjen, po domethënë, nëse Rama do kishte edhe mbështetje ndërkombëtare, serioze, të fuqishme dhe koherente, siç e ka pas më përpara. Se ka pas më përpara. Po tani pse se ka? E ka pas, nuk e ka më tani. Pse? Po nuk e ka, nga Shtetet e Bashkuara nuk e ka më. Se ku e shikon? Dhe i ka shkel në kallo ke pjesa e trafiqeve të ndryshme.
drogës, ke pjesa e... Sa kua me Trumpin, nuk të kishin lënë. Ajo Suzi atje, ajo bukuroshe që ka Trumpi, Bjondja, që është një zonjë shumë e bukur dhe lezeshme, shumë pozitive. Kur e shoh atë më gëzon shumë mua. Ke parasysh për Suzi Walsin, që është shefe kabinetit Trumpit. Ajo është një njeri që nuk lë Trumpit të takohet me asnjë që ajo nuk do. Që ajo mendon që është i problem. Përveç rasteve kur ka interes. Se ka një interes aty. Te bordi i paqes. Patjetër. Shumë mirë. Amerika ka interesin e vet legjitim që në atë nismë që ka ndërmarrë të ketë mbështetje sa më të madhe ndërkombëtare. Ky përfiton nga interesi që ka Amerika. Tjetër. Dhe kjo përkthehet në mbështetje. Jo, kaq për atë. Pse kaq? Për atë mbështetje që. Pse Ramsi nuk merr diçka mbrapsh në kjo punë? E mori aty. Ç'a mori? Ramsi donte videon me Trumpin dhe e mori video me Trumpin. Kaq. Domethënë Vjosa Osmani mbaroi ajo takimi aty, shkoi takoi Marco Rubio. Edi Rama shkoi takoi ç'a takoi, një OJQ, nuk e di se ç'a takoi. Asnjë gjë. Dhe kjo është çështja. Dhe ndërkohë është e qartë pastaj sepse ti politikën e jashtme nuk e shikon thjesht nga ajo video aty. Politikën e jashtme ti e shikon edhe tek deklaratat që janë shumë të kujdesshme të përgatitura nga ambasada këtu. Dhe po të shikosh deklaratat e ambasadës, është qartë, gjithë deklaratat e gjithë tyre, le të themi, muajve të fundit, ta tregojnë qartë se cili është qëndrimi i Amerikës. Dhe përmend gjithë kohës tu, përfshi dhe për festën kombëtare, ke urimi, përmend gjithë kohës çështja e narkotrafikut. Trafikut, po drogës. Patjetër. Ose çështja e drejtësisë, sistemi i drejtësisë, në cilën amerikanët fatmirësisht janë investuar shumë. Se po mos ishin investuar ata dhe Bashkimi Evropian, po sidomos amerikanët janë më qenë më serioz tek. Si e shef kulisat? Kulisat, domethënë, e kësaj loje, domethënë. Është lojë që ti thua do jetë me të papritura apo po kthehemi prapë te ku ishim. Rama sot nuk e ka mbështetjen ndërkombëtare që kishte deri para disa kohësh. E kishte atë mbështetje, nuk e ka më. Po ndërkohë nuk ka presion, kurse po të kishte presion nuk do fliste kështu. Presioni ka që ka, pse ç'a pritet, që ti pret që Amerika Rama nuk është Maduro, Shqipëria nuk është Venezuela. Jam dakord, po nuk ka presion në kuptimin. Po jo nuk ka presion. Presioni është i mjaftueshëm. Ç'a do më tepër presion? Po ç'i mjaftueshëm më shumë? Po do bëjnë deklarata, ç'a formë presioni? Po të kishte presion. Nuk do luante të shortin më burrë, të pasi luan më burrë. Deklaratat nga pikpamja e Shtetit Bashkuar ti shikon deklaratat. Deri këtu mund të shkojnë ata sepse nuk është se Rama po rrezikon sigurinë e Amerikës të shtysë se nuk është as Irani, as Hezbollah. Ka lidhje me atë. Kështu që nuk është se po i rrezikon. Për kaq sa prish punë, mesazhet janë dhënë të qarta. Janë dhënë të qarta se praktikisht hiq atë momentin kur duhej ke bordi i paqes, nuk është hap dera me një vend tjetër. Po ku ti hapet më shumë se aq? Sigurt. Ti ja shikoj Vjosa Osmanin. Vjosa Osmani e pam pra që u hap dera dhe fund mandatit ishte. Edhe s'është do jetë më presidente. Ka lidhje, është gjë tjetër, është politikë e brendshme, pastaj është Albin Kurti ajo. Po flasim për situatën aty. Nga ana e Bashkimit Evropian, pastaj shikojmë se çfarë mesazhe ka dhënë Bashkimi Evropian. Domethënë e përmendë vetë Martakosin, dhe s'është vetëm ajo. Edhe të tjerët që kanë folë, kanë mbajtur një qendrim të qartë për atë çështje. Sot për sot, integrimi i Shqipërisë ka ngec, është blloku. Sot për sot, njeriu që mund ta zhbllokojë këtë është Rama vetë, ai që e ka blloku. Dhe zhbllokimi është i qartë, do detyrohet që të ti hapi rrugën drejtësisë, me heqjen e imunitetit Ballukut, që s'ka për shumë gjasa. Nuk do e bëj. E dyta, do duhet që të heqë dorë nga nismat e tij për ndryshime ligjore, po bën të kundërtën, se edhe janë nisma e Sadushit, nisma e famshme. Po ishte lajm dhe ky sot. Edhe lajm është patjetër, është lajm problematik, goxha problematik. Se do të hyjë gjykata e lartë në këtë histori tani. Po patjetër se është problem i madh, se pastaj i bie që ti s'do mund të futesh s'do mund ta përdorësh ato instrumentin e masave ndaluese. Sepse ti mendon që Ramsit intereson që ti afrohet në BE, jo më të hyj. Ti mendon që unë për shkakun kam një bindje që ai nuk do. Por mos e kam dhe info, po. Jo, unë besoj që don, sepse i intereson për arsye votash. Po, sepse për arsye votash? Po, ja ta tregojnë, sepse ai mendon që mund të profitojë, ka pas edhe objekt kryesor të fushatës vet. Ramës nuk e ka ngel një gjë e madhe për të mburrë me shqiptarë. Ç'a tregoj? Ke parasysh ai kur dele dhe thotë kemi bërë vepra madhështore infrastrukturore, njerëzit gajasen. Dhe po i bien gjithë. Duket sikur po tallen. Do rreziket dhe tallet ai. Rreziket dhe tallet. Sigurisht që tallet. Do të thënë, me jet Karemi thotë një peshë hedh rjetën ai më. Disa peshë do mbeten thotë. Bin 2 pika shi aty, bin 2 pika shi dhe shën me gjithë rrugët e Shqipërisë. Domethënë lajmi i ditës mund të ishte sot, për shembull, ka qenë ditë me diell nuk është shëm asnjë rrugë në Shqipëri. Tash ç'a ndodh? Në këto kushte ai nuk ka ç'a ti tregoj njerëzit. Ti tregoj ekonominë, rritja ekonomike është gjithashtu shkon në durët e disa personave. Nuk është rritja ekonomike nga e cila përfitojnë gjithë. Po pse mendon që ai jeton për treguar njerëzve më normal? Si?
Pse mendon ti që ai qëllimi i jetës ti është i tregoj njerëzve? Se di çfarë është qëllimi i jetës Po atij. pastaj unë këtu e kam bisedën me ty. Jo, unë po tregoj këtë lloj gjëje. Unë po tregoj se si funksionon prodhimi i legitimitetit që ka Rama. Sot për sot, ai e vetmja gjë që i ka mbet, se nuk ka çfarë t'ju tregoj shqiptarëve. S'ka çfarë t'ju tregoj. Nuk ka nevojë të tregoj gjë më burr. Jo, po ka nevojë të tregoj diçka se do ju kërkoj votën. Çfarë do i thot? Dhe Po votën, pse më ti mendon që votën ai e merr sepse ju tregon? po një pjesë njerëzve po, patjetër. Një pjesë njerëzve po. Seriozisht e ka? Patjetër. Mund të kesh nga ata sa janë 800.000 votues që ka Partia Socialiste. Pra, me që e zgjedhë e fundi ky luajti me kartën e BE-s, që ne në 2030 në BE kështu fitoj me këtë thua ti. Jo, nuk fitoj me këtë se njerëzit nuk është se kanë primare. Po çfarë fitoj edhe kjo me që këtë. Jo, po ka diçka, shive çani. Në momentin aktual Rama është duke punuar më tepër me pretekste se sa me arsye, me argumenta. I duhen pretekste, i duhen justifikime. Ke parasysh se ato historitë atëre fillimit që I duhen alibi, pra, leni makinat se ju bën mirë që të hesni. qartë. Nga këto lloj historish. Kaq edhe në këtë nivel i duhen më tepër pretekste dhe justifikime se sa arsye dhe argumenta. Se arsye dhe argumenta nuk ka më. Një gjë që ai mund ta përdori këtu, dhe është një pikë ku ai ka qenë relativisht i suksesshëm në marrëdhëniet ndërkombëtare, ka qenë kjo pjesa e procesit të integrimit, hapja kapitujve, diskutimet e tjerë. Dhe në qoftë se ai do të kishte avancuar, paktën zyrtarisht, formalisht mund t'u thotë shqiptarëve, shikoj, ne kemi arrit, okay, këto gjërat e tjera, hajde grim sallat kot, po ne i shohim. Por ke procesi i integrimit, aty kur shqiptarët edhe për më tepër nuk e kanë hundën aty që ta marrin vesh se çfarë ndodh me kapitujt, kapitulli aq asaj etj. Sa ku e di publiku gjë se çka ka fare më 22, 23 etj. Domethënë, nuk ka pikë rëndësie, kështu, por ai mund t'i thotë njerëzve që ne po avancojmë dhe ka përdor vazhdimisht legitimitetin ndërkombëtar për të justifikuar edhe këtu brenda. Në momentin që edhe kjo i bllokohet, atëherë i bie gjithçka. S'ka më alibi pastaj. Pastaj do detyrohet të fokusohet te veprat madhështore që ka ndërtuar dhe do i bëj njerëzit që të qeshin. Ky është problemi. Kjo është edhe arsyeja pse unë kohët e fundit e shoh të stresuar. Se di, e ke pa edhe nga gjua trupit këto fjalimet. Patjetër. Domethënë merr frymë si me një lloj sikleti, me një lloj, domethënë duket një lloj kështu nervozizmi. Rama kur është mirë, kur është në qef, fillon edhe bën humor. Se ka dhe figura stilistike interesante, i ka rrit që nga talenti... Me shumë fjalë turke i përdor gjitha. Fjalë turke gjitha. Është një person që ka një talent caktuar në formulim, në elaborimin lingvistik. Kështu që dhe kur e ka atë gjë ti e shikon që është i relaksuar e kështu. Kjo është merresh me humorin e tij. Unë po flas për qëllimin politik të tij. Shikoj se ajo reflektohet te humori. Mirë, por nuk është ai kryesori. Qëllimi politik. Ai pe mbledhjen e fundit të grupit parlamentar. Nga ajo pra e nxorëm atë pjesën. Po e pe si ishte aty si mbledhje vakie. Si arkivol më po e bash po. Si vaki ishte. Po e kemi thënë mo. Si mbledh njerëz aty rrinin kështu domos sikur. Dhe pa me nga lart, po ta vësh nga që janë të zezë ato, duke ta marrë arkivol. Kujtoj mu. Saksisht ai që don, atë që ai don ta anashkalonte që thosh. Më kujtoj atë situatën e byros politike kur mblidhen ata mbledhje, domethënë, edhe diskutojnë për te Qafe Ballukun ose këtë Beqir Ballukun, ose Kadria Zbiu në këto tjerë. Ashtu ishte. Domethënë qetësi kështu, si e bënte pallati brigadave thua ti, hajtë merrem çik me formën se hajde. Po, mirë, ka hajde të sensin kështu. Sensin perandorak. Do t'i japi këtë. Sensin royal etj. Po patjetër, atë e ka qef ai. Pra? E ka qef atë gjë. Atë çdo njeri që është aty në pushtet. Pra nuk gabova unë kur e quajta Ramsi, që e quaj Ramsi 4 3 vitesh. Po faraon patjetër. Pra ai po shkon drejt saj. Pra ne po e ndihmojmë të shkojë drejt saj. Ai ka pas që në fillim. Patjetër, po. Ore, puna është kapim lojën më. Po ndihmon që shkojë ke karikatura asaj. Karikatura, po patjetër, karikatura, po patjetër, po. Karikaturë, po. Po, atë çdo politikan që është në atë nivel e ka, është e pashmangshme. Se ki parasysh diçka. Jo për ta shfaqsuar. Ati shkojnë çdo ditë në zyrë, paktën 10-20 veta, po supozoja, të cilët i flasin shumë mirë. Të cilët i tregojnë, ata që aju kanë ngarku detyra e gjëra, që kanë përgjegjësi, që i tregojnë se sa punë të mrekullueshme kanë bërë, se sa gjëra të bukura po bëhen, se sa njerëzit janë të lumtur, se sa namin do bëjnë me votues etj. Dhe kur ty të bombardojnë, vjen një moment, pavarësisht ata intuitës politike që ke, ti fillon edhe i beson ato gjëra. Fillon i beson nga i herë edhe diçka një lloj pralli që ti ja u thu votuesve në televizion, fillon e beson edhe vetë, e përmbretson. Vjen një moment ku harron që ajo ishte shpike jote. Fillon e beson edhe vetë. Janë mekanizmat brendshëm psikologjik vetë njeriu. Po sigurisht, vjen një moment ku ti jeton në një realitet të ndryshëm nga ai që prekin njerëzit.
Pa e beson vërtet atë i Po e beson, po se ka dhe diçka, se edhe njerëzit e ndihmojnë. Po kur thotë, e ke parë që thotë qeneria 700 tenxhere mediatike dhe politike, për me çfarë urrëti më çamblefi e thotë? Po, ironia është që imagjino tash, Partia Socialiste që ka gjithë pushtetin, pothuajse gjithë pushtetin mediatik, dhe që kanë dorë pikërisht gjithë të kazane gjëra, që kanë ndikim edhe te procesi te sistemi i drejtësisë dhe ankohet tash si parti e persekutuar politikisht. E vetmja gjë që nuk u tha aty, ishte që ai justifikimi madhor që do të ishte grotesk fare pastaj, që Balluku po persekutohet për arsye politike. Se ky është i vetmi argument për cilin ti mund mos ta japësh atë heqjen e imunitetit. Nuk e thakte, se imagjino se si do dukej pastaj kur e bëri argumentimin Olsi Manja. Pa ishte i vetmi argument mbi bazën e cilit ti nuk mund të heqësh imunitetin dikujt. Po imagjino se ndoshta në ditë do arrim edhe aty. Ndoshta Rama në ditë do ankohet që po më godasin politikisht. Ti e shikon, unë e shoh gjatë në pushtet, pavarësisht nga këto që tjerat i quajnë si luhatje, si Ramën. Po. Unë e shikoj gjatë. Nuk më duket. Fatkeqësisht po e shikoj gjatë. Unë jo dhe aq. Janë mbledh shumë faktorë. Po për shembull 2029 që do bëhen zgjedhjet. Në 2029, Nëse s'ka aksident rrugës, mund të më thuat çfarë do ndodhi? Shiko, 2029 do të varet më shumë nga opozita se sa nga Rama. Ç'do varet nga opozita dihet? Është bindja ime, ashtu siç është dhe bindja ime që gjatë këtyre do më rishi sekond, do më mbash sekond tu, të flasim pak për opozitën? Për këtë po flasim. Je një sekond vetë, të bëj një xhiron dhe erdhëm. Ledio, bëj një xhiron çilek, ndërkohë sa të fi paku Jermani dhe do kthehemi edhe disa minuta para sa mbyllim emisionin, se jemi në fund, kemi kaluar. Çilek ka këtë logo interesante lule shtrydhen, urgjent që se doni të mbyllni dhomën e fëmijës tuaj. Për bebe, fëmijë dhe të rinj, ky është momenti deri në 40% ulje te Çileku. Janë të certifikuara mobiljet me TUV, TUV. Mos fusi çdo mobilje në shtëpinë tuaj, do hani dynjan. Mobiljet pa certifikuara nga ndonjëherë helmojnë kalamajt që janë në dhomë. Ke qenë te Çileku? Po, Çileku është fantastike. Ja, shikoni, ja e gjeta për shkak Ermani, rastësisht që jo, ke një klient të kënaqur. Klient, bravo. Super. Kështu që urgjent te Çileku keni nga të gjitha llojet. Produkte për bebe, mobilje për bebe, fëmijë dhe të rinj. Nuk po ju futem tek çfarë janë stilet, këto ngjyra se do i shikoni vetë. Mjafton të hyni në çilek.al ose në Instagram Çilek Albania, keni gjithë infot atje. E gjeni ose në autostradë kilometri 12 qendra tregtare Prestige Home, ose do e gjeni në thuaje tek ku thash, po, përballë kompleks Deli Orgji, po. Përballë kompleks Deli Orgji, lexon Çilek. Urgjent tani është momenti nxitoni sepse tani janë çmimet përpara për vetë cilësisë që u thash. Bravo Çilek. Ermar, kthehemi dhe pak me tretin fabul, kthehemi dhe pak te kjo thuaje, te pjesa e opozitës tani. Po. Para sa mbyllim jemi në 3 minutat e fundit, Ermar. E para njerë, më thuajmë në këto 3 minuta, taksirate kjo do jesh vërtet kështu shumë thuaje i shkurt, preciz, konciz, dhe do më thuash roli jot, cili është roli jot individual në këtë histori, dhe pastaj si shikon ti vazhdimsinë, a ka të ardhme apo nuk ka të ardhme? Të ardhme ka, patjetër. Të ardhme ka, dhe ardhme do jetë shumë më mirë se sa kjo, që kemi aktualisht. Nga herë gjërat duhet... Më dukesh pozitiv shumë. Po patjetër, jam i bindur. Entuziast. Jo, jam shumë i bindur. Vërtet? Po patjetër. Jam shumë i bindur. Janë ca gjëra që nuk i ndalon dot. Pra sa e ardhmja do varet nga shqiptarët, patjetër që do ndryshoj për mirë, është e pashmangshme. Po nga herë, ti ke parasysh francezët kanë atë shprehjen, duhet shkosh deri në fund pishinës që të shtyhesh për dalin sipërfaqe. Po, ditë ma thua se çfarë niveli kemi shkuar ne, se unë kam përshtypjen se ne nuk kemi shkuar në fund. Jo, kam përshtypjen që jemi në fund pishinës, nuk ka ku shkoj më tepër. Po pse ku e sheftet se unë një nga gjëra për ta kuptuar jemi në fund apo jo? Po. Është, më fal, është ekonomia. Ti e ke parë që këtu vlla, ke parë të varfër ti në këtë vend? Urdhë? Në të varfër në këtë vend ke parë? Kur them të varfër, jo, kur them të varfër, kur them të varfër nga ata që nuk mbyllin dot muaj dhe nuk kanë çfarë të hanë, ë? Ka më sa dush. Ka? Patjetër që kam. Pastaj nuk është çështje thjesht s'kan më hëngër njerëzit, është çështja e pritshmërive që kanë njerëzit. Shumica e njerëzve kanë mendjen vetëm te ushqimi dhe atje masin çdo gjë. Jo, nuk kanë të hanë. Ka shumica e njerëzve. Nuk është vetëm ushqimi, ka edhe shumë gjëra tjera. Është dhe shkolla, është dhe shëndetësia. Janë rrugët, është siguria. Ata që janë të pakënaqur me këto gjëra kanë ikur jashtë mal. Po bën 1 milion njerëz në këto 10 vjet që kanë. Jo, se ka dhe njerëz. Ata që nuk durojnë dot arsimin e dobët, rrugë tek Iqia, ku diun, mungesën e ujit dhe dritave, i ke jashtë vlla. I ke shumicën në Gjermani. Jo, ata po tani
Jo, patjetër që ata Sa që kanë mbetur këtu, me së duket kanë prioritetet e tjera, nuk kanë fare problemin e standardeve. Ai shoku im i mirë Adrian Orellari thotë ata që kanë ikë jashtë kanë votuar me këmbë, me valixhe, domethënë kanë ikur. Po, por nuk janë vetëm ata. Se unë mendoj që sot për herë të parë nuk janë të pakënaqur vetëm opozitarët. Janë pakënaqur edhe plot socialistë janë pakënaqur, sepse ke plot socialistë sot dhe e shoh sepse i takoj, të cilët janë shumë pakënaqur dhe janë pakënaqur edhe me shkeljen e dinjitetit të tyre. Sepse ke plot socialistë. Në zgjedhje nuk reflektohet kjo që po më thua ti. Jo, s'reflektohet sepse nuk kanë parë opsion më të mirë. Pra? Në këtë moment. Pra, kemi arrit në pikën ku konteksti keqe më të vogël dhe trysnia do bëjnë që opozita të funksionojnë ndryshe. Unë jam i bindur për këtë gjë dhe me që më pyete për rolin tim, roli im është nish kanë dy presupozime thjeshta fare. Sot gjithë partitë e opozitës kanë të njëjtat objektiva. E thjesht fare. Apo jo. Nga ana tjetër asnjëri nuk i shkon njëri tjetrit për të bashku. Roli është i thjeshtë, meqense nuk i shkon njëri tjetrit, ne si shoqëri përfaqësues, nuk është se përfaqësojmë shoqërinë civile, përfaqësojmë ca njerëz që janë se tash ta them unë për ne, për veten tonë intelektual s'kan një kuptim, po disa njerëz të cilët kanë ca vite që merren me këtë gjë, që i njohin gjërat, nuk janë partiak, janë të lidhur me partitë, janë komplet pavarur, po që janë njerëz që kanë akses te të gjitha partitë e opozitës. Madje edhe ke Partia Socialiste. Qartë. Dhe ne konstatojmë që eventualisht duke i ftuar ne mund të vinë edhe të bashkëpunojnë dhe të bashkohen. Po kur thua ne kush janë përveç teje, pra kush janë thuash bashkëpunëtorët e tu në këtë? Redi Ramaj, Hektor Ruci, Altin Gjeta, Florian Haçkaj, edhe të tjerë që për momentin nuk është se janë. Po si quhet kjo gjëja që keni Forumi i dialogut politik. Që do të thotë misioni juaj, qëllimi juaj cili është? Ju të mblidhni partitë? Po, ti bëjmë partitë e opozitës që të bashkëpunojnë. Në momentin që e zëm që kjo ndodh, ju shkriheni? Mbaron misioni juaj apo vazhdoni? Apo mund të bëni pjesë e partive? Jo, s'kemi një plan për të bërë pjesë e partive, se ishim bërë direkt pjesë e partive, por de facto, në një farë mënyrë, kur ti arrin ta bësh këtë gjë, je kthy në një aktor politik. Je aktor politik. Sepse je pjesë asaj gjë, ti po përmerr pjesë në shumë në tryezën e parë që bëm, ne dolëm me 5 pika, ato 5 pika u propozuan edhe nga ne, se ishin pikërisht objektivat. Kush i mbështeti Ormal? Berisha i mbështeti. Atëherë është Partia Demokratike bashkë me aleat të vet tradicional. Janë ato 4 partitë. Po normal, dihen po. Legaliteti, LZK-ja që erdhën dhe morën pjesë. Që kanë deri sot kanë qenë konflikt me. Janë jashtë parlamentit, po ç'në si ka? Kanë qenë në konflikt me PD-n. Erdhën dhe ato dhe në fund të ditës dolën me një ashtu. Edhe lëvizja diaspora për Shqipërinë e lirë, është faktor i ri që është shumë i rëndësishëm politikisht në diasporë kryesisht. Dhe presim në të ardhmen, unë jam i bindur që do vinë dhe lapen dhe shejnë, sepse e shoh të pamundur që të mund të funksionojnë me këtë logjikën e kalorësit të vetmuar. Se ti mendoj do vide lapaj dhe shej. Po mi shej që e ka thënë që s'do, po lape pse? Se lapaj në fillim u duk sikur ishte pozitiv. Po, lapaj ka vënë disa kushte. A ka kushte? Një nga këto kushte është edhe se kushtet e tjera janë relativisht të pranueshme. Një nga këto kushte është që duhet që opozita të ngulet në shesh, të ketë një ngulim. Po normale kam dëgjuar atë, po. Kjo përse është çik vështirë që ti të shkosh ke partia më e madhe dhe ti imponohesh me 5, 6, 7 kushte. Pavarësisht vullnetit mirë që mund të ketë për tu angazhuar. Megjithatë është çështje e lapës, është legjitime, drejta vet që të marrë pjesë. Nuk e ka, domethënë në parim është dakord edhe lapaj. Ka vënë disa kushte, po pret që të realizohen. Shehaj ka qenë kundër, kanë strategjinë e vet, edhe ai ndoshta edhe lapaj, pjesërisht kuptohet. Dhe kanë këtë merakun e bashkëpunimit me PD-n. Në një farë mënyrë shikojnë si më të dobishme që dalin kundër të gjithë partive të vjetra. Qartë. Problemi i partive nuk është vjetërsia, se ke parti që kanë prej 700 vitesh në Europë dhe vazhdojnë të jenë parti që sjellin progres. Megjithatë është muhabet tjetër. Po mendoj që në momentin e rritjes së presionit publik, rritjes së kërkesës për një bashkëpunim të opozitës, do vinë aty sepse është logjika e gjërave, nuk kanë ku shkojnë. Do vinë zgjedhjet lokale pas një viti. Çfarë do bëjë opozita? Do dalin me 7 kandidatë të ndryshëm? Patjetër. Duke e ditë që do humbi? Sigurisht. Më duket e pamundur. S'ka logjik. Do bëhen zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Çfarë do ndodhi? Do vazhdoj prapë se lapa e sheja nuk e kanë problemin vetëm me PD-n, e kanë dhe me njëri tjetrin. Sigurisht. Kanë dhe me Qorin. Sigurisht. Domethënë ky është opozita nuk mund të vazhdojë të funksionojë. Si mund rriten ndryshe? Po si mund rriten ndryshe ata? Jo, po kështu nuk rriten fare. Nuk e di, shohim zgjedhje. Një nga gjërat që i ka prish më tepër punë lapet, për shembull kush ishte konflikti me Nismë Thurje, me Shabanin, apo jo? Shikoj se çfarë efekti ka, dhe unë besoj që ka prish punë edhe konflikti midis lapaj dhe shejaj. Sepse njerëzit panë që edhe këto partitë e reja dhe të vogla
në disa momente kanë të njëjtin nivel konfliktualiteti siç e kanë edhe partitë në thonjza të vjetra. Sepse janë në rritje më përsi punë e fëmijës kur është i vogël. Patjetër. Do zihet me vllajën me motrën, se duhet patjetër që të rriten, e kupton? Tani ka diçka. Frika e këtyre është që duke bashkëpunuar me partinë më të madhe, me PD-n, a thu se po shkojnë te PD-ja, po i ftojmë ne në tryezën tonë, jo në tryezën e PD-s. Ore Erman, më thuaj një gjë molla, se jemi në fund për ta mbyllur. Berisha sipas teje, të jetë të vazhdoj të jetë lideri i PD-s atij apo duhet të hapi krahun? Si mendon ti? Ti që ke njohur, ti që ke punuar dikur në 2005 me atë. Tani çështja e Berishës është çështje që cakton Partia Demokratike. Sepse për mua ai është thelbi i gjithçkaje. Patjetër, shumë. Në qoftë se heq faktorin Berisha, atëherë është kohë të flasim. Se ti, edhe është për të diskutuar pastaj. Ja e hoqe Berishën sot. Jo, unë më të bëj pyetje ty. Mirë, pra, prandaj po ta them. Unë në statusin ku jam aktualisht, nuk kam se ti them Partisë Demokratike ndryshon liderin. Ishti Berishën, ndryshon liderin. Kush jam unë? Okej? Jo, jam dakord. Njerëzit dalin aty dhe votojnë. Duan Berishën dhe votojnë Berishën, është problemi aty. Unë nuk votojnë PD. Si jam antar as i PD-s, as i Shejait, as i Lapet, as njeriu tjetër. Po tisha, atëherë patjetër që unë do dalë do them do kisha një qëndrim. Do kisha një qëndrim, dukte ose dua të do mendoja. Kam si opsion Berishën, po kam dhe një opsion tjetër. Cilat opsione kam? Dhe do zgjidhja midis opsioneve të ndryshme. Dhe kjo është pyetja që do ketë çdo antar i PD-s aty kur vi çështja për të votuar. Kështu që është çështja e tij. Ashtu siç dhe Berisha nuk mund të shkojë ti thot Lapaj tash hikti se mërzitë se duhet të dikush tjetër. Je dakord për ta mbyllur emisionin vërtet se radhë. Je dakord me tezën që është shumë e gjeneralizuar të kohë nëpër media, ku shumë kush e thot për shembull që nuk është pra se thuash, Rama është pushtet, jo se është i fort, po sepse ka dobët opozitën, pra është Berisha që është Rama ka i fort. Ti e beson këtë tezë apo jo? Ka një problem më të madh se saq. Rama ja ka dalë me shumë sukses, duke ra që kanë ditë për ditë me të njëjtin, vend, që t'i bëj njerëzit besojnë që të gjithë janë njësoj. E ke parasysh edhe shprehjen? Arritja më e madhe e djallit thonë është që t'i bindi njerëzit që nuk ekziston. Jam dakord. Edhe Rama çka ka bërë tash, i ka bindi shqiptarët. Ndoshta i ka dalë llafi tek këto që janë njësoj, sepse ja për shembull, te dosja e Ballukut. Nuk janë njësoj. Jam te dosja e Ballukut. E kanë dhe opozita dhe pushteti. E kanë dhe këta të Berishës, e kanë dhe këta të Ramës. Si ka mundësi që nuk rrjet asgjë edhe nga këta të Berishës, se mi nga të Ramës i nuk do të rrjet. Shkelje ligjore, nuk mund ta nxjerrin dosjen atë. Urdhë? Ti do ta bëje? Urdhë? Ti do ta nxjerrje dosjen? Po nuk kam se ta nxjerrë unë, do e japër Marit fshehos e nxjerrë Marit, shileka. S'është kjo lloj del, futen në time dhe del që ja ke dhënë ti. Je i gatshëm për sa vite burg? Por zotrin nuk ka nevojë të edhe Ermani kuptimi si emër. E jep një portal anonim burr. Dakor, por ta hapur llapin, pa duket që nuk duan ta thonë. Pra, te pyetja kush e mbështet Ramsin. Mos është dhe opozita i po e mbështet Erman dhe këtu e mbyllim? Jo, nuk besoj. Jo, po e mbështet hapur, më jo. Sekond. Po duke mos vepruar. Jo, opozita ka Opozita më e madhe po flas, Opozita ka pas rolin e vet dhe ke parasysh që opozita ka bërë gjithë këto protesta për atë çështje. Po nuk është ky. Do më opozita shqyrshi i doli ky rast nder. Dhe ky ka qenë paradoks i madh që opozita më përpara ka pas qëndrim goxha kritik deri agresiv kundër Spakut dhe drejtësisë. Tani kanë ndryshuar Saliu, nuk kanë ndryshuar patjetër, e di pse kanë ndryshuar. Po. Kanë vënë, po. E di pse kanë ndryshuar. Sepse besoj që ka kuptuar dhe vet Partia Demokratike, edhe Berisha, që është pikërisht Spaku i cili e nxori zbuluar rilindje se deri dje, shiç ndodh. Deri dje kur dilte dhe Berisha e thoshte kanë vjet 50 milion këtu, 30 milion këtu etj. Nuk e besonte njëri. Se besonte njëri, thosh, se egzageron kë. Ja fut kot, se është duke ashtu. A doli Spaku dhe nxori edhe 3 fishin e atyre? Qartë. Do më shiko çfarë shërbimi të madh i ka bë. Te ka diçka, se kur e thot PD-ja, ty s'ta beson njëri. Kur del ta thot Spaku, atëherë është tjetër gjë. Ta thot sistemi i drejtësisë, por më tepër të nxjerrë edhe fakte edhe prova, pastaj që do të thënë edhe PD-ja ka kuptuar këtë lloj gjëje. Ti thua e palosi Spakun ky Asime apo e palos Spakun ky Ramsi me këto ndryshime do të bëj tani Rama është duke përpjekur të bëj identik atë që ka ndodhur në Rumani. Në Rumani ka ndodhur njëjta gjë. Ndodhi. Po. Kishte atë direktoratin e vet, drejtorinë e vet kundër korrupsionit me Laura Köveshin. E arritën në Rumani më duket, e arritën e palosën. Politika po, e palosën, no, që në qafe. Dhe kanë bërë njësoj, fillun duke sulmu prokurorët, pastaj janë vazhduan me nisma ligjore për t'i çmontu ata, edhe ja dolën, si ja dolën 100%. Pati dhe protesta më duket nga njerëzit. Protesta gjigande. Po nuk arritën dot gjë. Po kjo bravo i qoftë rumunëve, se ne shqiptarët... Po bravo që rumunëve, po qëllimi nuk e arritën, nuk e mbrojtën dot. Pjesërisht u arrit. Pjesërisht u arrit.
Pse mos e arri Shikon, nuk ka... kur u arrit në Rumani, Shiko. që njerëzit që janë shumë ndryshe se këtu, dalin, protestojnë. Çani ka diçka, korrupsioni nuk luftohet thjesht me drejtësi. Dhe korrupsioni nuk është, korrupsioni nuk është i keq, ë? Jo, shumë i keq. Jo, korrupsioni është i keq. Se ka kalamaj se na dëgjojnë. Dalek, o Asime, jo me ke gabim, korrupsioni, ja ta them, korrupsioni nuk është i keq. Pse? Ta them unë. Korrupsioni është i keq vetëm në qoftë se unë Ti e thos si ai afrikani. nuk jam i përfshirë në të. E vërtet, siç e thoshte ai tipi ai afrikani. Po në qoftë se unë jam i përfshirë në korrupsion. Çfarë do bëj, ta mbroj apo jo? Çani, për mua nuk është çështja Corruption is not bad. Corruption is only bad if I'm not involved.